të ndara këto në vite, përsa i përket kësit të nënd, janë dhe rreth 1200 subjekte. Parësor dhe jo parësor. Mua më intereson sa janë parësor. Parësor janë, në mos gabojmë me shifrë, 262. Pra parësor. Dhe janë të identifikuar për shembull po Sherif Merdani në respekt të tij i kërkoi ndjes që ja përmend emrin, është një nga personat që përfiton nga kësti nënd, që në të drejtë ti legjitime, duke përfaqësuar dhe shoqatën, ka ngulur këmbë, është ulur me kryeministrin e vendit, është ulur me personat përgjegjës për këtë punë dhe kemi arritur në këtë konkluzion për të bërë ndryshimin e ligjit. Pra janë 262 parëson. Dhe sa është detyrimi që duhet të paguajmë për ta? Tani në me parafërsi duhet të shkojë diçka ke, në mos gabojmë, 250-300 milion. Dhe me këtë mbyllet përfundimisht shlyerja e gjithë kategorisë parësore. Besojmë po. Me dosjet që aktualisht janë filtruar, po. Okay. Për pjesën e trashëgimtarëve. Do të di sa janë trashëgimtarë tretit parë. Edhe njëherë, më fali, sa janë trashëgimtarë tretit parë? Do të thonë grua, djalë, vajzë, burrë. Dhe sa është detyrimi për ta? Praktikisht për këtë kategori po flasim. Do të thonë, në qoftë se bashkëshorti që ka vuajtur burg politike, ku diun, nuk jeton më, gruaja, djali, vajza. Që i përket ti trungu. Më falë, gjithë trashëgimtarët janë të përfshirë në 11.000 dosje. Qëfar janë nivelli parë dhe nivelli dytë në këto 11.000 dosje, edhe këtë statistikë mund të javëm në dispozicion para të entes për tjetër. Pra janë 11.000 dosje të trashëgimtarësh. Ok, dhe një pyetje të fundit kam... Tja japim... Dhe një pyetje të fundit kam, zëdhe minister. Po. Praktikisht ju me këtë ligj ndërhyni në... ndërhyni në nenin 8 të ligjit bazë, i cili përcakton rrethën e familjarëve, si pas këtij ligji. Në pikë një thuhet, në kuptim këtij ligji, me familjarët nën kuptohen, pavarësisht nga rregullimet të tjera ligjore, pra pavarësisht nga rregullimet të tjera ligjore, ky ligj përcakton një rreth të vetin të familjarëve, pasardhësit, bashkëshortja, paraardhësit, bashkëshortja, pasardhësit. Jo, ju keni shtuar një pikë, po unë kam pyetje për dy pikat ekzistuese, cilat nuk cënohen nga ligji i ri që ju keni miratuar. Pra, po le të thotë njëherë, në pikën një thuhet, në kuptim të këtij ligji, me familjar nën kuptohen, pavarësisht nga rregullimet tjera ligjore, pra, ky formulim krijon një rreth tjetër familjarësh, pavarësisht përcaktimit tjera ligjore, para ardhësit, bashkëshortja, pas ardhësit, që i bie djali, vajza, nipër, mbesa, dhe pastaj vazhdon vëllezër dhe motrat e ishte dënuarit politik, si dhe fëmia, fëmijët e vëllezërve dhe të motrave. Dhe pastaj vazhdon familjarët në shkallë të parë, sipas kodit civil, përjashtojnë familjarët e tjerë. Tani pyetja ime është, në gjykimin tuaj ose në një analizë që i bëni këtyre formulimeve ligjore dhe rregullimeve të tjera të bëra me ligj, ju duket normale që dëm shpërblimi të arrijë deri tek fëmia dhe fëmijët e vëllezërve dhe motrave të atij që është përndjekur apo ka bërë burg politik?
Besoj që po më pyesni për një këndvështrim personal dhe jo këndvështrim zyrtar. Sepse këndvështrimi zyrtar përfaqësohet nëpërmjet ligjit. Nëse jo, për sa kohë që ju se keni prekur këtë pikë, jam shumë i qartë se cili është këndvështrimi juaj. Po. Problemi është që po më a ka sens kjo gjë apo nuk ka sens kjo gjë? Nëse sepse me thënë drejtën zoti ministër, pavarësisht se kush është në pushtet, është Sali Berisha apo është Edi Rama, parat janë para që krijohen nga taksat dhe tatimet e qytetarëve të Republikës Shqipërisë. Zoti Braçe, nëse më pyesni mua drejt përse drejti si Arben Akmetaj, po edhe si kolegë juaj në parlament, unë do thoshja që parat e buxhetit të shtetit duhet të shkojnë tek e ardhmja më shumë se tek e kaluara. Parat e buxhetit të shtetit duhet të furnizojnë të drejtën e atyre që kanë vuajtur drejt përse drejti dhe të rrethit të parë, të atyre që janë, le të themi, të lidhur drejt përse drejti me ata që kanë vuajtur drejt përse drejti, ndërsa pastaj të fillojmë të shtojmë radhët për arsye politike, vllai, motra dhe djali i vllait dhe i motrës, pra trashëgimtar pas trashëgimtari, në këndvështrimin tim personal, do duhet të kishim dhe të kemi një trajtim më të kujdesshëm me trashëgimtarët, sepse në këtë vend po të tentojmë të hapemi me politika dëmshpërblyese si këto, ku nuk kanë cak, do bëjmë që dhe brezat e 100 viteve që vinë të punojnë për brezat e 100 viteve të shkuara. Këtë e kam bindje personale dhe në debatin politik. Prandaj, ju e keni dëgjuar ato që unë kam si qëndrim dhe ato që unë mundohem në përmjet instrumentave që kam Ministri Financave të kaloj në politikat buxhetore, apo ajo që avancon kryeministri në logjikën e tij të përditshme, buxheti duhet fokusohet më shumë tek e ardhmja sesa tek e kaluara.